Kurse i matë, pastaj ai ishte një njerëz që më ka lënë super të lirë. Dhe mendoj që ai ka vendosur shumë në autoritetin tim si njerëz. Nuk më ka censuruar kur, edhe kur kam gabuar, më ka thënë do ta rregullosh. Ti ke mundësi ta rregullosh. Dhe pika kulmore që ka vendosur, besoj komplet në çfarë jam unë sot, ka qenë në vitet fillimin e viteve 80, ai ka qenë një oficer i lartë i ushtrisë shqiptare, shef Gjenjo, ka qenë dhe komandant e tjerë e tjerë, ka qenë dhe partizan, ka studiu në Moskë, pra ishte një njëri i cili vlerësoj në ambjentet ushtarake të kohës, e pyta pse e shkatrut Shqiprim, e solët në këtë gjëndje, a i më tha, kishim ca ideale, më falj, kemi gabuar. Që nga jo ditë, unë o që adorë totalisht nga qarjet, nda i prinderve, dhe mendova që në këtë realitet, unë duhet t'i dalë për Zot vetes, pa u qarë ke prindrit, apo ku dihun si pjesa me madhe mund të bëjnë. Kjo më ka ndihmuar shumë sinceriteti ti mati, i cili, edhe kur ne filluam, unë kam qenë një nga studentët e 90-s, kur filluam epokën e demokracisë, më kam mbështetur, fuqimisht, duke besuar që po bëja gjën e duhur, ashtu si ata luftuan dikur që të vinte regjimi i cilin kujtoni se do ndronte Shqipërinë, ai në po të njëjtën formë tha që të takon ty të ndrejqesh gabimet tona që bëm dikur, dhe unë u investova realisht shpirtërisht, do më thënë, jo në kuptimin politik mund të kisha ndenjur, po ika sepse nuk më përshtate ajo jetë, kështu që i matë ka vendosë shumë në autoritetin tim me atë mos prezencën e babaj tipik shqiptar që bëj këtë ose bëj atë. Pak e vështirë për ta menduar për një ushtarak, ëh? Shumë e vështirë. Sepse ai ishte një natyrë shumë liberale, edhe punonte më shumë me shpirtëroren se sa me të jashmen, me atë të qenit korrekt apo nuk e di, është e mirë apo e keqe, po unë jetoj mirë me këtë formim që kam.